Nu. Më pas vjen Linda Bajrami. Skan si të këti, me pjot gojën, me than po, me vullos një dashuri, kartë fundi me vendos, ah kreti pas skan si të këti, me pjot gojën, me than po, me vullos një dashuri, qysh me than, më që të goja, s'po më thot se mrat shpiti, kjo përgjigje kushton shumë, një dash një sot, po e mbyti. Qysh me tham, kur s'ma që të goja, s'po më thot se mrat shpiti, kjo përgjigje kushton shumë, një dash një sot, po e mbyti. Në shkrimit ka me të kun përse gjithë të tjerat po më shikojnë me thanë po i ka ka fali nuk e din se pas në shkrimit ka me të kun përse gjalli qysh me thanë kur s'ma që të goja s'po më thotë se mra shpirti kjo përgjigje kushton shumë një dash një sot po e mbyti qysh me thonë kur s'ma qetë koja s'po ma thotë se mra shpirti kjo përgjigje kushton shumë një dash një sot po e mbyti Spray!